Përshëndetje dhe mirë se u rikthyet përsëri në kanalin tim. Sot jam me Alexia, motrën time. Ju tash me njëhni nga challenges, nga sfidat e tjera që kemi bërë më parë bashk. Dhe përsëri do të bëjmë një sfidë. Sfida e sotme është do t'i bëjmë make-upin Alexis, kësaj fytyrës këtu ngjyllore, me shami, do me thënë do mbyll sytë. Edhe do përpiqem që t'i bëj make-upin asaj pa e parë. Shpresoj të ecë mbar. Atëherë filloj me videon. Me sfidën, filloj me sfidën. Tale. Duke më kur? Okej, okay. Shumë. Atëherë. Gjën e parë, spongji. Më jep Kjo. foundation. Ish kjo, po. Kjo. Po kemi ngjyrën e lëkurës të njëjtë, jo. Ne nuk e kemi ngjyrën e lëkurës të njëjtë. Nuk kam make-up. Prandaj edhe nuk e dim se çfarë ngjyrë ka Alexia, kështu që do të bëjmë, si do bëjmë, do ta bëjmë me këto që kam unë. Ama se të te... Kam vënë? Po. Ishe dobi, Po të vetëm bazë këmë duke. fityrën! It's so weird. Mendoja se do ishte e thjeshtë, por jo. Shikon. Nuk shikoj fare, i kam edhe sytë e mbyllur. Okej. Më jep concealerin. Në gjithë më nësë apër, gjithë. Ajo është. Shiko lart. Bravo. Shiko lart. Ata e mesin. Afro më këtej me. Tani, me jep furçën edhe paletën e eyeshadow. Nuk shikoj kam se të mbyllura, I swear. Deri me nuk do me bësh. Do... Po, what the f***? Kjo është i veni? Më më nëzirë sët. Jo! Qape! Ajde këtu! Jo! Nuk ti nëzirë sët, vë të latsë. Oh my god.
Беше ми бускуч. Ме бускуч. Защото ти беше ме бускуч, а ме нас. Ноу! Ноу! Донато кафет. Ем ти яйт. Да. Ja, kijk eens naar je beza. Nu kijk eens naar je leeuw. En dan kijk eens naar je beza. Kijk eens café, ja. Ja? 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 Wat het koetje. Kun je het best. Jo. Cheater. I'm not cheating. Kërbuzën se të ndijej. Më dhemë bërë. E po, mos lëbis shumë. Pizza si kam bërë të plata. Yeah, right. Dhe kështë. Mos e fshis të griva. Të të bëj edhe një çik fare konturë dhe pastaj highlighter edhe kaq. Mos e më. Këto janë treshe highlight. Jo, s'është kjo. Është një tjetër që duhet të jetë kafe. Prit. This one. Ajo që është highlighter. Bronzing powder. Okay. Ke balë ti mes pas ke balë iqë. Një mrekulli. Mi e pëse ti në sprej tani edhe mbaruar. Nothing. Okay. Jak shumë më të zi. Ua. Ha. Ha. Oh my god. Dale, vejtë lot me kënd. E, po shiko. Ua. Sa kam vendosu këtu, zalet mirë. Po mos kishe lëvizë e buzët ti, se i lëvizë e buzët ti. Jo. Girl, they burn. Oh my god. Esh gjyra që doja. Atere. Kjo ishte sfida për sot. Qësa e buku që është si kukull. Po e mbylli me kaqë. Mua më pëlqen shumë se çfarë ndërtova këtu. Në qoftë se doni të shikoni sfida të tjera me motrushin,
e dini un post nei commenti. E mos arroni të bëni like, thumbs up. Mos arroni të bëni subscribe, sepse sa vjen do bëjmë video akoma më të bukura, akoma më interesante. Sa pas kam hapur mirë më. Ajde don. Si gëzoj do të vete sa të ka fare. Ku nuk përdor make-up. Kaq. Miru pafshim nga ne, dhe shihemi në video në ashme. Bye! Peace out!